Një numër i konsiderueshëm qytetarësh janë përgjuar me vendim gjykate gjatë vitit kaluar në kuadër të hetimeve penale të zhvilluara, megjithse numri total i personave të mbajtur në përgjim është ulur në krahasim me 2016-ën. Në raportin e prokurorisë së përgjithshme të paraqitur në kuvend, thuhet se gjatë vitit 2017 janë ekzekutuar gjithsej 2429 vendime për përgjim të autorizuara nga gjykata në hetimet paraprake. Këto përgjime, sipas prokurorisë, janë aplikuar në lidhje me 723 procedime penale të hetuara, nga të cilat 204 prej tyre në kuadër të hetimeve të prokurorisë për krime të rënda. Më konkretisht, bazuar në këto praktika të autorizuara nga gjykata, sipas prokurorisë është mundësuar interceptimi për 3575 persona të dyshuar si të përfshirë në vepra penale. Krahasuar me vitin paraardhës 2016, prokuroria ka kryer rreth 400 raste përgjimi më pak gjatë vitit 2017. Siç bën të ditur prokuroria në kuadër të këtyre përgjimeve gjatë vitit 2017, në sajt të kësaj teknike hetimore, është arritur në arrestimin ose ndalimin e 475 personave të dyshuar për vrasje, trafikim të lëndëve narkotike, korrupsion, trafikim të armëve dhe vepra të tjera penale. Në disa raste, përgjimet kanë shërbyer edhe për marrjen e informacionit dhe mbi bazën e të dhënave të përfituara gjatë interceptimit është mundësuar regjistrimi i procedimeve penale, kryesisht për veprën penale të korrupsionit personave që kryejnë funksione publike.